ka nisur puna për ndërtimin e një tjetër shkolle në kryeqytet. Beti Muço do të jetë emri i institucionit më të ri të arsimit 9-vjeçar në kombinat. Kryebashkiaku Erjon Velia i pranishëm në fillimin e punimeve, tha se ky është një hap i rëndësishëm drejt zgjidhjes së problemit të mësimit me dy turne në Tiranë. Kjo është një shkollë e cila do të ketë 27 klasa. Për herë të parë do të kemi ndoshta shkollën më të mirë të Tiranës në këtë komunitet, në komunitetin e kombinatit, sepse do të ruajmë standardin evropian dhe të Ministrisë Arsimit për të pasur jo më shumë se 25 nxënës për një klasë. Ky projekt i përqafon të dyja idetë, një shkollë të bollshme që eliminon dy turne të kombinat dhe tre terene sportive plus një palestër, e cila pastaj kthehet në një qendër komunitare për gjithë kombinatin. Edhe ky projekt do të realizohet fal partneritetit publik-privat, çka sipas Veliajt është një mënyrë e mirë për të finalizuar nisma të tilla. Jemi kanë ndisur me të shtyrë këto 25 vjet, por tani ka ardhur koha për një ndryshim radikal. Kështu që ne do të vazhdojmë partneritetin publik-privat, ku të 20 shkollat e Tiranës do të bëhen në partneritet me privatin, kur firmat kanë mbaruar shkollën, ne do të fillojmë paguajmë kostet. Beti Muço është godina e dytë që nisë të ndërtohet në kuadër të projektit për ndërtimin e 20 shkollave në kryeqytet.